Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se takohemi edhe sonte në kuadër të analizës zgjedhore për zgjedhjet komunale të 17 vjetorit 2021 në Kosovë. Me mua edhe sonte janë Arta Tahiri Beqa, Ardiana Rifaj dhe Artan Muaxhiri. Do diskutojmë për kandidatët e komunës së Dragashit, të cilët pak më herët përfunduan debatin e tyre zgjedhor në RTK me kolegën time Fitorën. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mi si gjejmë. Dhe Dragashi është komunë që gjendet në jug të vendit, komuna e Dragashit është unike në kontekst të Kosovës në atë kuptim që gati e tërë treva është malore, Dragashi është e vetmja komunë e Kosovës që është plotësisht e vendosur brenda maleve me mbi 1000 metra lartësi mbidetare. Në garë për kryetar të komunës së Dragashit, sonte ishin prane dhe bagja Shaban Shabani i Partisë Demokratike të Kosovës, Kaltrina Salihu nga Levizja Vetëvendosje, Bexhet Gjeladini nga Lidha Demokratike të Kosovës, Agron Gashi nga AK, Gjevgjet Tahiri nga Balle Kombëtare i Kosovës, mungoi edhe kandidati për kryetar nga radhët e koalicionit Vakat. Çka mund veçohet nga debati i sontëm, ose kësa herët shkojmë dhe t'i ndjekim disa pjesë e premtimeve të kandidatëve dhe na sot për votuesit e Dragashit në emisionin që përfundoi para disa minutash. Në kuadër të bursisë dhe blektorisë, duke ditë faktin se komuna Dragashit është një prej komunave me kullosa më të mëdha në Kosovë, planifikohet hapja rrugëve për qasje më të lehtë deri te tokat e tyre për fermerët. Kemi mbështetjen me subvencione brenda mundësive buxhetore, mbështetjen e fermierëve me marrëveshje bashkëfinancimi me donator, kontraktimin e një operatori për hartimin e biznes planeve për fermierët në kompletim të dokumentacionit për grantat që mbështet Ministria e Bursisë apo organizatat tjera të kësaj fushe. Në rëndësi më të madhe do t'i kushtojmë zhvillimit ekonomik të komunës, së Dragashit dhe do t'i mbështesim të gjitha bizniset e vogla, bizniset dhe bizniset e mesa me subvencionet të ndryshme. Prioriteti i par apo fusha e par e fokusimit është infrastruktura dhe shërbimet publike me prioritet sigurimin e furnizimit të rregullt me ujë për të gjithë banorët e sharrit. Do të mundohemi që ta hapim një rrugë drejt Maqedonisë edhe një rrugë drejt Shqipnisë. Këta mundin me thonë mandeti ka rrugë, pa aty as me gomar s'kalohet. Shkojnë e bojnë atë promovimin edhe nuk ka rrugë. Mandena, sa i përket blektorisë, bujqësisë, asë njëni s'kan lidhje me blektori e me bujqësi. Investitorët ju kemi siguruar një pozitën vëmnin e ku do të ndërtojnë fabrikat për prodhimin e mishit të gjedhit, sepse mund të konkurojmë edhe në tregun vendor dhe atë rajonal me këtë prodhim. Atër Arta, si krye fjallë në dolit të jetë bursia, blekturia, aty këtu se cili kandidat paka shumë dha, përshka këtë specifika në base të komunës që ka? Gjdo zonë, do mënë gjdo qytet edhe në këtë rrasë të Dragashi, gjdo plan programë shumë mirë që specifikohet me nevoja dhe kërkesat asaj zone, edhe në Dragash si një vend, si që thate ju në historinë e Dragashit, me atë reljeve dhe me atë pozitë geografike që ka, është shumë i zhvilluar blektoria dhe bletaria, do më thonë janë dy sektor që mësë shumë të i zhvillohen, dhe sigurisht që kandidatët shumë i që e vunë theksin, jo të gjithë, po pasaj me detaj do i shofim, e vunë theksin të këto dy qështë dhe këto dy sfera. Që ose flasim pasaj të këtë platformat e tyre politike të këtë gjithë, fillimisht, është një gjë që një pyetje që bën me shumë logjikë gazetarja Fitorja, ku janë planet, plan programe do thotë. Asnjëherë nga asnjë kandidat deri te i tanishëm të cili po paraqitet para debatit televiziv nuk është një plan programi i shtypur, sepse tek e fundi një plan programi është dhe një kontrast, siç e thamë edhe me Ardianin, ku kërkohet llogaridhënia edhe më vonë, po edhe tani situatë është jashtë. Arsyetimet e zyrë janë kryesisht është herët do t'i bëjmë. Nuk është herët e ndëgjova. Këtu do isha ta. Nuk është herët. Kaçi para 2 vjetë. Pikërisht, 10 ditë kanë kaluar, 11 ditë në fakt nga fushata zyrtare. E aq më pak nuk ka asnjë të keqe nëse përgatit diçka, sepse shpesh për se kemi zgjedhje lokale ka qenë të planifikuara, nuk kanë qenë zgjedhje të parakoshme, siç mund kanë mund të ndodhë në zgjedhjet nacionale. Planet duhet të jenë, edhe duhet të jenë të shtypura, duhet të jenë të qasshme, për të konkretizuara, të qasshme, po pse jo të thjeshta, sepse din të bëjnë edhe plane me terminologji që e diskutum pak më
më të pakapshme për qytetarin e thjesht, edhe planit duhet të jenë. Kandidatët kanë specifikat e veta, sot nuk munden pa e veçu zonjën Kaltrina nga Lëvizja Vetëvendosje, për të cilën unë në fakt e vlerësoj për ambicien, për guximin në një zonë si që është Dragashi. Dragashin e kam vizituar dikur më herët para 70 vite, një fabrik në fakt ku punoj në gratë. Kam qenë vullnetarisht për të pasë e qka bëhet e qka punohet, më kalon e përshytë tjerë zakonshme. Një vend aq malor, pas i qytetruar, aq i kulturuar, aq i edukuar, edhe pse me një diversitet të ndryshëm të popullsisë, do të thotë veçohet për këto karakteristika. Kaltrinën e vlerësoj për guximin e saj, të përballet në fakt edhe në debat nuk ishte lehtë me tre burra të tjerë, me akuza kundër akuza që do i flasin pak më vonë, ishte goxha kujdesshme dhe shumë e qëndrueshme në mendimet e veta. Kështu që kandidatët e tjerë janë nga ata të zakonshme që po i ndëgjojmë pothuajse në çdo debat. Sonte ishte e para femre, pse kishim edhe atë nga Podieva, e cila nuk ishte prezente për arsye objektive të saj, por sonte sinqerisht Kaltrina e bëri pak atë vëllëshmërinë e debatit. Adia. Edhe nuk mundem pa e përsërit këtë shqetësimin në rritje me mungesën e programit të secilit kandidat. Fitoria bëri shumë mirë që e pyeti. Mene pyetja e dytë faktikisht ishte edhe shumë e drejtë për drejtë, shumë konkrete. A ki program ajo? Kuri, ku i keni? Ose ku i keni? A ki ajo? Edhe ata ta një jo. Nuk është me rëndësi a është duke o përgatit ajo. Ajo që kërkon qytetari, po edhe na, apo dhe me debatu kandidatet, edhe na duhet me ditë qarë programi, me marë, me shiku, ajo që përmendem është kontratë. Këtu për 2 minuta në i tregon 5 pikat kresore, po nëse une du me marë me shiku sa e jesë serios, e shonë në program. Sa të e shonë cikime e implementu, së po volim të për kandidatën e sotë, më së të di më së të keqë kuptohem, jemi duke volim për të gjithë kandidatët. Në program e shonë sa e ke studiu mirë atë problem, sa e ke planifiku bugjetin, aty e kuptoj sa është realist për a i planifikim i joti, po pra, aty e kuptoj në sa është, edhe është vendi ku unë e pastaj, prandaj për e themi kontrat, këthehem edhe të mbaj ty për fjale, edhe të kërkoj logari, e ke premtu këta që e ku për shkrun, se ata sot mundur me thonë diqka tjetër, në emisionin tjetër kur shkon ka me thonë diqka tjetër, atëhere, cili është program tjere. Pra, ka fillu me u bosh qëtësu se pëjafruam i datës e zgjedhjeve. Nuk dhe të kishtë qenë qëtësu se para 3 muajve, ose ma shumë. Se vjenë fushata, po ka qenë mirë që ditën kur ka njësë fushata, me prezentu programës. Pase edhe prezentimi, ose emrimi kandidatëve nga subjekët politike ka qenë kogja i vërmëshëm. Edhe ata, shumë i vërmëshëm. Që ti dashta me dalju në... Pase edhe kandidatët nuk i kanë ekipet mbështetëse, të cilat të... Ajo që po në ndodhë këtu është po konfirmohet ajo që i kemi folë shumë maherët në këtë studio, në këtë debatit tona, që partit po vendosin shumë vonë, po përcaktonë shumë vonë për kandidatet, edhe nuk i jepë ande ko kandidatit më përgadit, kandidatit është dashtë më ditë para një vitit, se të sot, e njësë fushatën... Krimi ekipeve që kemi përmendisa herën. Krimi ekipeve që kemi përmendisa herën. Po pra, po da e fushata negative bëhet 6 muaj para zgjedhjeve. Kur fillon fushata, ti të regon që a kemi bëhet ti, si kandidat, kandidate, e jo që a s'ka bëhë kundër kandidatit. Tjetra, është e që e folim edhe mbrëm. Tash jemi në të pikën kër është duke u bërë kalimin nga një fushat konvencional, që njëmi sigur që ta kandidat tërë ditën, tërë natën, rinë duke shkuar në për familje, duke folë, duke i thirë njerëzit, duke i binë familjet për me votu për ta. Pra, nuk është që këta rinë edhe nuk bëjnë kur gjo. Pra, e ndë jemi në atë momentit që përmendë e mbronë të kalimit prej një fushat e konvencionalje me agjitim në për familje, në për ota, ma shumë se sta në për tubimi këtë tjetër, të një fushat ku ti e qëtë në internet, në media sociale, programin tëndë, edhe njerëzit mund... Në një konkret një vetë banimit, caktuar... Pra, po, pra, po. Pra, mështë jo jepim notë pakalu, të pamjaftushme, që në thëjshim në shkollë. Jepim një notë kaluse, por ka fillu me u poshë qësu se vonesa në publikimin e programeve. Dhe mire, thë e ti më fillim, ti mbajmë për fjallet, shojmë, a kanë me dalë, pas disa ditëve me programe, se për shumë kandidatja vetë vendosi sa, në ta 2 minuta u duk shumë konkrete. 5 pika i kishë mësu,
i tha për 2 minuta, e kishë ushtru me i thonë për 2 minuta, po ma dhe i tu që s'ka program. Pra, të presim, të gjithë thanë që do të dalin me program bazës atit, dhe kemi mi shikua kanë me dalin me program ajo. Po kjo mungesa program është pjesë indikatori kulturës politike në përgjithësi edhe e tregonin e shumë defekte në zinxhirin e madh të politikës, në zinxhirin strukturor, sepse këtu faji kryesor është faji qendrës, pra qendra duhet spari vetë tjetë gatshme, spari të kërkoj përgjithësi, së dyti të kërkoj përgjithësi, edhe së treti të dërgoj ekipe që po përmenden vazhdimisht, pra atje që t'ju ndihmoj, sepse posaçërisht në vendet vogla, në komunat vogla, politika zhvillohet pak më ndryshe, pra është më homogjene, është më tradicionale, është më fisnore, pra vlerat, normat sociale janë më ndryshe, edhe një e pamë edhe sonte në fillim, nguronin edhe ta kritikonin, pra ai kandidat i LDK-s, edhe pse ishte mjek në fillim, me gjysë zëri, e kritikoj për pandemin, edhe kështu sepse janë, komunat janë vogla, janë familjarë, janë lidhje gjaku, janë lidhje farefisnore, edhe është problem. Mirë po, kjo më varet prej qendrës, pra qendra, spari kryetari partijës, pastaj njerës që janë, posaçërisht këto partijë të mdha, vetëvendosje për DK, LDK, edhe AK, po këto duhet të krijojnë modele, sepse ka përfundu, unë mendoj që me 14 shkurtin ka përfundu, ka pësu debakël, ky lloj politikës, pra një politike të vjetër, një politike me mentalitet vjetër, tani duhet nëse dëshirojnë të ndryshojnë kontekstit, duhet reformohen edhe këto vetë. Edhe reformimi fillon nga qendra, pastaj shkon edhe në këto, në periferi. Për të mbetur edhe pak të kjo çështja e programit dhe çfarë kërkon votuesi në fakt, a mendoni se kemi ardhur në situatë? Ne të gjithë jemi votues, në farë forme dhe kemi edhe oferta për njerëzit për të votuar ata, normalisht, kjo është shumë normale, por që unë shumë pak po dëgjoj nga njerëzit që e promovoj një kandidat të caktuar, duke folur për një projekt konkret të lagjeve ku ne jetojmë, të vendbanimeve ku ne jetojmë, pa. Për shembull. Por thjesht është një burri mirë, ose është një grua e mirë, është një familjare e mirë, shiko, është i urtë, është ashtu. A janë josh se këto tipare, karakteristika? Për votuesit apo tash votuesi po kërkon specifikisht çka? Ne se kemi me fol për Prishtinën, sigurisht kur t'i vjen rradha Prishtinës, po ta elaborojmë shumë. Po pasi që e kemi më të afërt, ti e shoh që në Prishtinë projektet janë edhe për lagje, po folin edhe për lagje, folin për rrugë, për problemet konkrete të secilës pjesë Prishtinës. Edhe definitivisht po e tërheq vëmendjen e qytetarit, vëmendjen e votuesit, se po tregon seriozitet, po tregon për kushtim. Një vizion për 4 vitet e ardhme. Po bra, se kur ishe pa ashtu, pa program sinqeresht, po vjen, po pepyt vetëm, thush, a e kam këta seriozisht ajo, këtë garë. Sepse kur fillojnë, dhe më thonë, shumica debate, e fëthojnë, po ne kemi 5 fusha, sepse këto 5 fusha, 6 fusha janë, që do komunit ka specifikat. Po, generike. Po, do të. Pa dashur, dhe më thonë, të ta injorojmë, do më thonë, prezentimet e kandidate, që sigurisht i kam pasë edhe anët pozitive të tyre. Jo, mëndaj që dhe t'jëndimojmë pak. Po, ndimojmë sepse... Në fa forme që qasja duhet të orientuar... Ne i kemi ndimuar, pa për dej modestis, për dej modestis, ne i kemi vrejqen nga debatet e para... A jepëm not kaluse, jepëm. Nga debatet e para, deri tani shofim se debatet e para kanë qenë shumë ma pak të pregaditur kandidatës, sa tani duke që kam pa formatin edhe din se qka kërkohet në këtë moment, edhe i kemi ndimu në një mënyrë apo një tjetër që t'jenë matë pregatitë kur t'vinë në prezentimin e debatit. Në problemet kërësot... Se këna prata e këna për qytetarin... Për qytetarin, sepse ne nuk kemi të drejtë votën në Dragash në këtë ras, por duhet me ditë se qka, ne i përbëjmë analizë me së qartësu qytetarin, asaj komune, në bazë të asaj tyre plan programë, në bazë të asaj që ne mendojmë a mundet me realizua apo jo atë plan programë i kandidat për kryetar, që të bëjë, do më thonë, lidin logike, do më thonë, dhe reale, jo të qëka po. E kam përgjithër edhe pjesë ku të vlasë specifikisht cilat mund t'jenë premtimet e kapshme dhe jo të kapshme. Jo të kapshme. Problemi kryesor, besoj që Dragashi, ose jo vetëm Dragashi, si rajoni Sharrit, e ka si gjej forma për të stimuluar banorin të qëndroj dhe tjetoj në vendin e tit lindjes, një komun që ka bukurit jashtë zakonshme, pak Sharrin
është një mrekullinë vete. Ata sigurisht që kërkojnë kushte më të mirë për jetë, zhvillim të ekonomisë, sigurisht për shkak të karakteristikave duhet të jetë mbështetur kryesisht në blegturi, e thatë edhe Joarta. Por edhe në turizëm rural. Për turizmin shumë pak, pak a shumë, nuk i dimë nëse do të vitu. Por unë besoj që shohrit fakt dën kohë një kushte të jashtëzakonshme për turizëm rural. Qofse mundem. Unë kam vizituar për vete atje dhe beso, beso që unë nuk e kam ditur që pa. Është mrekulli, është mrekulli natyrore në fakt, është mrekulli natyrore që i takon Dragoçit, duhet ta shfrytëzojmë në mënyrë më të mirë të mundshme. Kam pritur që në mos prioriteti parë, i dytë ose i tretë nga gjithë kandidatët të jetë pikërisht pika turistike që mund të shfrytëzohen në Dragoç. Kam folur në fund fare, do thotë, e pashë nga fundi përmes edhe investimeve. Edhe na 2 minutë që ne kam përmend lokale që mund të jo pa elaboru. Pa elaboru. Sepse tham që turizmi të përmendet, po përmendën një zonë që s'ka turizëm hiç, edhe po përmend program dhe zhvillimin e turizmit, do thotë. Kjo po thuhet si theks, po jo e detajuar. Mm-hmm. Edhe Dragoçi duhet të kishte një plan program më specifik për turizmin. Mm-hmm. Rrugët, problemet që ishin, domethënë. Po unë mendoj që edhe shteti i Kosovës duhet të ketë një plan, sepse Dragoçi është mua më çon mallin pak edhe të Zvicrës, sepse ka një bukuri të jashtëzakonshme të bjeshkëve edhe të maleve, edhe aty duhet edhe shteti, sepse ai duhet të jetë një projekt madhor, shtetnor. Asnjë qeveri nuk ka investuar, do të thotë aty duhet të investohen me 10 milion sepse aty ka potencial skimi. Ka potencial tjerë zakonshëm edhe unë mendoj që për eko, po për ekoturizëm, për turizëm kështu i cili është organik, mirë po edhe për turizëm elitar. Do të thotë unë mendoj që ajo pjesë është jashtëzakonisht, nëse ka investime duhura aty mund të ketë një turizëm elitar, pra ku çmimet do të jenë shumë të mëdha, ku një do të thotë njerëz shkojnë atje dhe shpenzojnë shumë, qysh janë në Zvicër disa pjesë që janë paksa më të izoluara dhe ajo do ta bënte një bum ekonomik. Por me këto, me problemet ujit, me problemet kanalizimit, me probleme të rrugëve, të borës, kjo është vetëm një fantashkencë, por këtu më thëmë fajnë e ka edhe shteti Kosovës, sepse asnjë qeveri, asnjë kryeministër, asnjë ministër ku bjen dikasteri i turizmit, nuk është marrë me këtë, pra nuk ka pasë dhe kam folë. Ama, gjithë kanë duhet njësur nga qeverisa lokale, në besoj. A mund të vështu dhe diçka? Projekte, kërkesa, investime, përmbështetje. Qëndrosh, nuk ajo është aset për këtë Kosovën. Po, ndoshta nuk është keq për shembull idet fillestare më ardh prej Dragoçit në nivel qendror, se nuk ka komuna buxhet për me implementu projekte kaq të mëdha. E më ndihmu qoftë qeveria, po qoftë edhe donator të jashtëm ose investitor të jashtëm, pse jo? Komuna pra nuk ja ndalon askush me ardhmë ide. Po ta përmend edhe një pasuri tjetër që e ka e gjitha ajo zonë. Komuniteti Goran. Mhm. Kur kumbot nuk i Goran, ka vetëm aty. E na si Kosovë krenohemi me fotografinë e një nuse me fytyrën e të ngjyrosur me bardhë me pika se sa diun ajo është Gorane, ha, nuk është. Po. Nuk është tjetër. Më thekë që nuk kishte një përfaqësuesi komunitetit Goran me tregu për kushtet e komitetit, për sa po integrohet komuniteti, sa po bëjnë institucionet për me promovu një komunitet, një kulturë, dhe qanë se nuk është klishe kur thëmë që pasuria e Kosovës është kjo shumësia e kulturave, shumësia e traditave, shumësia e përkacive etnike. Ato vërtet janë unike edhe sjellin një pasuri të cilët sigurisht gjithkush dëshiron me ardhë, me pa, me i vizitu. Pra nuk është natyra, është potenciali për bujtësi, për blegtori, por është edhe kultura e njerëzve atje, e cila e bën një vend atraktiv, edhe për neve kosovarve, edhe për shqiptarët e Shqipërisë që vinë me të madhe në Kosovë, mi vizitu malet, po edhe për ma gjithë. Furnizimi me ujë duke tjetë problem në komunën e Dragoçit, jo vetëm, po duke që qenka e mundur, që edhe në këtë vit, në 2021, flasim për furnizim me ujë pishëm. Për fatë kështë. Me një vend malor që jam e bindu me dy metra shtim bunari që del ujë, sepse... Kjo është i djetë, po. Besoj që po. Atje po, kumë e ditë. Të diskutohet akoma, do thotë, ujë pishëm edhe kanalizimi, gjonat më elementare, si që të edhe vetë në shekullin 21. Ajo që ka vrejta janë akuza konkrete, sepse kandidati për rikandidim për kryetar të komunës
nuk është i hidhë të poshtë në mënyrë argumentuese të gjitha akuzat nga kundër kandidatët. Kishte edhe fakte nga kandidati LDK-s për tubin e ujit, i cili para një kohë shumë të shkurtër ishte fut gjoja u sjellse dhe për një kohë 30 cm ato të shfutur në dhe dhe ka dalë gypi punues, domethënë në sipërfaqe. Edhe gjatë gjithë kohës ajo nuk është mirë që kur ishin akuzat, gjithmonë u hidh kjo faj që janë disa burokraci legislative që jemi të uprit më këtu përgjigja, do thotë. Gjithmonë është ka qenë një lloj mbroje që po presim disa instanca tjera ligjore, sepse ky projekt ka ngelë ngjyrën për këtë arsye. Ky projekt ka ngelë ngjyrën për këtë arsye. Këto janë të meta realisht, edhe janë mangësi të çdo menaxheri të komunës, çdo kushdo qoftë ai. Pa dorë do thotë të vëtheksin te kryetari aktual i komunës. Ne mos e gjykojmë vetëm lavazhin, ka problem ujë pishëm, kanalizimet. Po, e dyta, pastaj ishte i trashëguar, ujë pishëm ishte problem i trashëguar. Vetëm anti kandidati i LDK-s Arte Prane që ka investuar në disa fshatra, për uj, po nuk ka si duket kapacitete për me... Furnizuar? Ta thime me prodhu, pra me marë ujin, me pastru... Jo, nuk ishte kjo problemi, sepse në që se mundem, ajë tha që ka kalu tre fazat kalonin për punën e projektit të ujit të pishëm, dhe dy faza kanë kalu dhe faza tretë kanë ngelë sepse kompania kontraktuse kishte pas probleme, do më në aspekt me UŠP-n, edhe ta saj duhet presë të vendimet, do më në që duhet të vinin. Edhe kjo, do më thonë, këto burokracit, këto shtyrjet, jo për këtë arsye ose atë arsye, vërtëson jetën e qytetarit. Shumë e vërtet, ata po si dikush që ka përvoj me institucionet, nga njëherë vërtet burokracia din mi vonu. Jo për të keq, po thjesht për shkak se duhet më ndjek gjitha ato rregulla nga një herë vono, nuk po du me arsetu asë këntash, se nuk i dim backgroundin, nuk i dim detajet, por vetëm me e... Po në qëfëse mund të vim të eksin, kandidati i LDK-s dhe i vetëvendosi, zonja Kartirina, në zonën një loj oferte se që ka mund të bërë mujnë i pishëm, si pas tyre, tash nuk e di sa është e realizushme, sepse duhet të shohim detajin se nuk pikërisht kjo puna e plan programit në fase si po dojnë me realizu. Ata thanë që mungon vetëm vullneti dhe jo se nuk janë kushtet asë materiale ose teknike për furnizimin me ujë të pishëm. Atëherë, kalojmë tek Instituti GAPI cili monitoron në përmbushjen e premtimeve elektorale në komunet e Kosovës, që kanë zjerë në pa se sa kreu aktuali komunës Dragaçi Shaban Shabani gjatë fshatës i ka realizuar premtimet e vetë. Atë shohim grafikën. Atëherë kemi 12 premtime, 10 përfunduara. A, dhe deri sa të nga qërcuat të fotografia, besaj. Një gjysëm e dhe një të fituar. Gjysëm të përbushra një. Po që pas ka mirë. Një të fituar edhe zero. Pa fillu. Që është do përbjen me matematikën? Nuk e di nëse shukuesit në bashkojnë me jo shumë kjarë, por e morën vesh. Nuk ka filluar asë një, ishin 12 premtime, apo jo? Po, 12 premtime u kjartësua, 10 të përfunduara, gjysën përmbushura një, të filluara një, nuk ka filluar. Ja, kjo po delë që ka qenë shumë e sukses. Që është rregullimi infrastrukturë rrugore për qasë më të femenë e komunës, ka marrë vizën e gjelbë. Shtimi krevillove dhe deleve, sigurisht ka të bëj përbujqësi kjo pjesë. Po duket bastë të duke u referuar gjithmonë GAPI, që të mos e marrim edhe ne atë përgjësine e gjukimit, ose jo të punës së kryetarit aktual Shama Shabani. Qofim, në vijim, intereson shpenzimet e paras publike, si kanë shkuar, gjithmonë duke bazuar në të dhenat e institutit GAPI dhe statistika për bugjetin. Pra, Komuna Dragaçit për 2020 ka pas 9 milion euro, pjesa me madhe ka shkuar, pagat e me ditje 4.6, që është problem përgjësi për besaj i institucioneve publike, i sistemit, 2.6 milion shpenzime kapitale, maldhëra dhe shërbime ka 938.000, pasaj për rezerva ka lënë 679.000, subvencione besoj që atje dikun i kemi subvencione, transfere 160.000 dhe shpenzime komunale 130.000.
A kemi këtu diçka për të thënë, një buxhet jo kush e di çfarë. Po, edhe me ditë e that Arjan që nuk mund mburemi në këtë aspekt jo vetëm Dragash, por në përgjithësi gjysma shkon në mendje. Pastaj në shpenzime kapitale shkon në shpenzime kapitale, tregon pra nevojën për investime kapitale. Ti e pam edhe në atë tabelën para kësaj infrastrukturë këto ngjashëm. Edhe është e kujtueshme, sigurisht edhe 2.6 milion është pak për nevoja. Shumë pak edhe shpenzime kapitale, për shembull 2 milionë gjys. Po, sigurisht u vështirë nga kundërta e buxhetit. Po, e treta e buxhetit. Po, po, ama po thon to. Po, pajto, nënë tjetër korrekt, kthen në shumë pak, po. Në pare, 2.6 milion është dy projekte mesatare. E kjo na thën ta që tam mundësia e komunës, kandidatit për kryetar komune me premtu diçka të madhe. Nuk je kufizum me një herë te buxheti. Po, në anën tjetër, e kemi thonë më herë këtu. Në anën tjetër kemi thonë këtu. Nuk guxon kjo me dekuraju për me andru, me projektu projektet mëdhaja, se fondet vinë. Një projekt serios, një projekt bindës, ka me gjithë donatorët nëse jo në nivel qendror, i jashtë Kosovës edhe vinë investojë. Po duhet pra vizionin qartë. Vizionin. Në këtë rast, që ose mund në flutem, shpenzimet kapitale ose investimet tek të gjithë kandidatet e akuzuan kryetarin aktual që nuk ka ditë të bëjnë ndarjen e prioriteteve dhe nevojave të qytetarëve të komunës së Dragashit. Shpesh do thotë është të kërku diçka që është etike siç është uji, kanalizimi dhe ndërkohë është investuar diçka të e cila në fakt po, për varrezë ose tash po flasim në bazë se jo janë të rëndësishme për ata banorët e vendit. Jo, e kam fjalën që nga nevojat e qytetarëve për gjërat më etike, do thotë edhe pastaj këto në fakt atje kishin votu këta. Kishin votu. Shohim edhe disa tabela të tjera që kanë edhe disa specifika të tjera sa edhe të donacion nëse mundem. Po, Për pos pozitës të jashtëzakonshme turistike që ka Dragashi, që mund të thidhet si donacione, e dyta është edhe komiteti përzier, do thotë komiteti i Shumicë, siç ndodhi në komunën e Kamenicës edhe të Novobërdës, kishin më shumë donacione nga nuk e di tani, nuk mund të flasim kështu të pa fakte konkrete, por nuk po shoh që ka pas donacione të jashtme për të investuar në komunën e Dragashit, që shumë mirë me një vizion të qartë, siç e tha Ardiani, do ishin mundur të thiten duke aplikuar nga kryetari aktual dhe ekipi i tij që të rritet buxheti i tij. Shohim pak edhe disa specifika të tjera te shpenzimet apo shpenzimet kapitale. Për shembull i kemi 2.6 e tham që ishte 28 apo 29% të gjithë buxhetit të komunës. Planifikimi urban dhe inspeksioni ka 2.180.000 ose 85% tek ndërtimet, infrastruktura. Ne kemi potencuar këtë disa herë edhe ka pasur gjithmonë akuza pse bën shpenzimet kryesisht në infrastrukturë. Ajo është nga është më thjesht edhe është nevojë. Po është nevojë, është profitabile, po edhe më është. Jo, më është edhe nevojë, po. Administrata 200.000, që aty kanë ujë, që aty kanë rrugë, që aty kanë kanalizimi. Administrata 200.000 nuk ka specifika çfarë mund të shpenzojë administrata në fakt. Shërbimet e shëndetësisë primare. Pse administrata shpenzim kapital? Shërbimet e shëndetësisë primare. Ndoshta ka ndërtuar diçka. Shërbimet e shëndetësisë primare. Zyre. Po, zyre mund të jetë. Zyre. Shkollë mbase. Shëndetësisë primare 120.000 dhe shërbime kulturore 50.000. Çe çe shërbimet? Ajo që përmendi Ardion, domethënë këtu në aspektin kulturor, në aspektin antropologjik, në aspektin sociologjik, kish shumë të më çën. Këra me pa edhe pak, është më e zbërthyeshme ajo tek kjo pjesa që po flet. Artan, a dëshojm pjesë tjetër, të lutem? Edhe shëndetësia në 120.000. Shumë pa. Nuk është komunë e vogël ajo. Tash. Administrata e tham 200.000, ndërtimi i objektit shkollës fshatit e tham, do të thotë nuk e di ta që është për më mur mendje. 40.000 ose 20%, pastaj e kemi ndërtimi i objektit ruajtje e lëndjes djegësi si rregullimi i oborrit. Ë 35.000, renovimi i rrethimit të shkollës fshatin Rap, që rregullimi i fshatit të fushës së sportit Feda Sulejmani Dragash. E të tjera, renovimi shkollës Feda Sulejmani, punimi në zemi shëndrore, e të tjera dhe tjera, dhe thot 10.000, kryesisht 12.000, krejtjen, se shiko, renovime, regullime të borit, krejtjen kështu elementarë të tjeshtë, dhe më dhënë, ka... A të shuajmë të krek edhe një edhe në tjetër e shpenzimit budgetit, mardra dhe shërbime, do që i thamë, thot administrata, pra po del që edhe të marrë dhe shërbimet
25.000, shërbime shëndetësore primare 107.000, buxhet arsimi fillor 66.000, arsimi si duket ka përsëritje se nëse te arsimi fillor dhe administrata që kishim në shpenzim nuk e di kjo si është ajo linja ndryshme kur çka bjen që investon po pra nuk undesh rregull buxhetit 80.000. Shërbime kulturore 25.000, të tjera zyra kryetarit 32.000. Buqësia, zyra kuvendit komunal 220.000 dhe gjafiksit. Kë koncepti që nga interesant shërbime kulturore? Jo, ndalim e këtu përshamë të zyra kryetarit, ose te kultura. Atë fokusohme te kultura dhe zyra kryetarit, se më besoj që kemi edhe një edhe të abjet jetë që na flet pak më spesifikisht të kjo. Bëjmë një krasim. Shkojmë tu tjetë lutem. Shërbimet e shëndetësis primare, adaptimi hapësirës shërbimit emergent në QKM Dragash 70.000, ndërtimi objektit qendrës mjekësisë 50.000, për shkak të fshatin Krusheva, po. Projekt 2 vjeçar thuhet. Shkojmë tutje të lutem. Edhe këtu pa tankesa. 120.000 të shërbime shëndetësore primare. Ka gjithë buxheti, nuk e di si. Pa tankesa për mungesë të mjekëve. E kemi 50.000, shërbimet kulturore 50.000. Renovimi objektit kulturor në komunën e Dragashit 40.000 dhe bashk financimi projektit në kulturini 10.000 dhe sport. De facto, vetëm 10.000 janë investime në drejt për drejta, në zhvillimin e kulturës, që këta fuqëquajnë shërbime, sepse 40.000 është renovimi. Dhe më thonë, një vjetë as ka 1.000 euro në mujtë. Që e potencu me dhe turizmin kulturorë, cilin mund të... Po, me 1.000 euro në mujtë. Dhe rezervat që komuna i ka planifikuar, kanë shkuar kryesisht e zyra, e arsimi fillor 394, 4.058%, arsimi mesëm 12%, 13% shërimi shëndetësori primare, zyra e komendit komunale, arsimi parashkolor, e dhe tjera, pagazhon zyra e kryetarit, 2599 e të tjera. Dhe shkojmë, a kemi diçka tjetër? Okej. Edhe shërbime kulturore. Prap, u kthyem apo jo? E njëjta këtë. Është e njëjta, nuk kemi diçka tjetër? Shërbime kulturore. Rregull. Këto ishin pak a shumë për di parë se ku shpenzohen parat publike në... Fakt është një tabelë shumë e mirë, shumë informuese për qytetarin, që i mundëson me kërku logaridhënje. Në pa prioritete, dhe ku mundës ku kanë qenë, ku du të fokusohen më shumë. Pa do është me përsëritje. Pa e qartë. Kjo e tregon çfarë përparësie do të ketë cili do kandidat që del me program. Ku folë saktësisht cilin projekt, edhe çfarë bugjeti. Pra e tregon që ke ditë me planifiku edhe mandi i krason me këtu. Mundësh me pa përparimin, mundësh me bo dalimin me atë që është bërë deri tani me atë që premtohet të bëhet. Po dhe mundesh mandi me kërku llogari nëse s'është bërë ashtu. Po ka, e mirë është, po këtë ajo fushata të që e tha dhe Artani dhe Arta, që po ecim për para, po zhvillomi. Ka shumë instrumente, mekanizme me cilët sot mundesh me matë performancën. Edhe mundesh me matë mandi edhe premtimet. Për këtë arsye edhe këto fjalit apo premtimet e mjegulluara të përgjithshme nuk kanë aq efekt te votuesi mesatar, sepse edhe ai mund të klikoj në këtë webfaqe, mund ta shikoj këtë emision, edhe nëse t'ia bëj këtë pyetje secilit kandidat. Kështu që ky duhet të jetë leksion pra edhe për kandidat e komunave tjera që të mos sillen me konfort edhe me një komoditet edhe me një lloj stili të kaluar. Ka përfunduar ajo epokë edhe nuk mund të vazhdojnë, pra asnjë kandidat i cili e ka një stil till nuk mund të ketë sukses të madh. Ai ndoshta mund të fitojë vota me një klientelizëm e kështu, por ajo është e destinuar për të dështuar. Sidomos me një rini që është shumë e aftë me përdor mediat sociale, me gjetë të informata. Këtu, në që fëse mund të vazhdoj, si cilja kategori mund të gjej vetën, do thot në qofse është rinia dhe mund të adise që ka mund të bëj kryetari i tanishëm dhe ose kandidati për kryetar në të ardhmen, mund të shofi pikrish këtu, do thot jo vetëm për Dragashin, po për çdo komun, fakt e vlerësoj këtë loj
prezantimit të tabelarit këtu, dhe e shef se ku janë, mu shkëm vërri përsipi zyra kuratari që jam ka më shumë shpenzime se sa zyra investimet për kulturë, ato që e thamë. Se duhet, a janë të nevojshme ato? Pas të ashtërët pytja, sepse ne normal nuk mund të bëjmë detaje se ku kanë shku ato shpenzimet për zyrën e kuratarit, por besoj që në këtë rast kultura është më rëndësishme, zhvillimi kulturës se sa shpenzimet për zyrën e kuratarit. Besoj që janë, por në kemi zbërthyrë. Po jo, është e panevojshme, sepse do janë. Po e kam fjalën që çdo qytetar, çdo i çdo sektori të mundshëm, i çdo aktiri që i intereson bujqësia, blegtoria, rinia, kultura, arti, mund të kyçen pra në këto të dhëna, të cilat i sqarojnë edhe vizionin se a mundet apo s'mundet ai premtim i realizuar apo jo me që po mungon tek kandidatët. Me vedi apo jo, se tash po duket sikur ata me vedi, sikur me qëllim s'po doin ta bëjnë kaq këtë plan program të detajuar sepse s'kan as çka prezanton. Realisht s'kan si ta bëjnë. Edhe kandidata ta, jo se s'po doin me zbulu për mbajnë sekret. Po, e para e dyta. Dhe nditjen e zgjedhjeve. E bisedum, këtu nuk doli, por buxheti për barazi gjinore, si të cinerë. Ishin 800 euro, do thotë. Ka shpenzime. Po 800 euro në vit, po. Në vit. Para me ndohë për 12 muaj, 800 euro shpenzime për barazi gjinore. As 800 euro, ka 80 euro. E, se ato mundet, pra në to projektet për kulturë, mundet ndo një ojë që me marë, për ndo një projekt për promovim për barazi. Draga shtje. Mos para gjikojmë, po... Shtje. Shkojmë tek... Ndjekim një pjesë të akuzave të diskutimet e hapëra, të pjesë të diskutimet e hapëra, të shofim se qëfar kanë thënë kandidatet, ose ku janë fokusuar ata. Që më fëtë dhe ambulantat në teren janë pothuaj se jashtë funksionit, janë objekte, mirë për shërbimi nuk është i regullt, ka mungesa direkte të qytetarve rishtazi, që mungon stafi mjekësor për ofrimin e shërbimeve elementare që ata mund të ofrojnë. Pa ty mungojnë barna, mungojnë mjek, që një mjek kretë, ku poja ka këto për shemblë, 8 dhëta, 9 dhëta, motra medicinale, aty e teknik medicinë si ka punësue, mungon pediatri. Kanë munguar barnat më elementarë që egzistojnë këto, se kemi pasur me diabet dhe me smundet tjera të cilat në esencë kanë munguar barnat e tillë, por ç'është e vërteta edhe kohën pandemike që është dashur automjete për transportim të njerëzve të smund nga Dragashi në drejtim të Prizrenit, edhe ambulancat këtu në këtë drejtim i kemi mungi. Të gjitha barnat të tatë smur kanë qenë të detyruar t'i blejnë. Edhe bile atë të smundet të cilët kanë qenë me do të simptoma më të rënda, ka pas raste edhe kur një mjekimi ju ka kashtuar edhe mbi 1000 euro. Në fillimet kemi pas mungesë si edhe gjithë komunat kur u hap thirrja për specializimet që është mirësorën për gjithë mjek normalisht dhe ata shkojnë aty ku dojnë me pas ngritje profesionale. Përndryshe në atë kohë jam i ballafaçuar vërtet me një mungesë, por megjithatë ja kanë dalë, mjekët ja kanë dalë. Te kjo pjesë, kryesisht, kandidatët janë fokusuar tek shëndetësia, të mungesa e stafit, pastaj barnave esenciale, kushteve më të mira. Madje ka pasur edhe konstatime që nuk ka mjek fare, në specialist për shembull ginekolog në gjithat sharr. Edhe pediatër atë. Edhe pediatër, është e mungesë e pediatrit. Po. Në qëfë të do? Ja, kjo është, ka pas edhe në zgjedhjet e kaluara, ka pas probleme me disa komuna, për shumë me Deçanin kujtohet, edhe mirë po edhe me disa komuna tjera të mdo. Kjo është, po them, kjo është absurde, por këtu duhet të intervenoj edhe... Nivelli qëndror? Edhe nivelli qëndror, sepse kur ka probleme tila, atyre duhet të investohet në stimulim, sepse është e pritshme që një mjek, një pediatë, një ginekolog, më shumë dëshiroj të punoj në Prizren apo në Prishtinë, se sa në Dragash, sepse jeta është më ndryshe, mundësia për zhvillim është më ndryshe, aspekti i profesionalizmet është më ndryshe, pra mundësit janë shumë atë mëdha. Mirë po, shteti duhet të intervenoj, sepse më kujtu, unë një kohë kam jetu në Norvegji, edhe atje kam pas problem migrimin prej veriut në juk. Mirë po, që ka ndodhë? Shteti e hapë një universitet të mirë në veri, edhe i e bursë se cili student që regjistrohet, bursë plot, edhe mundësi për punësim. Me kushtë për këthim? Po, me kushtë për këthim. Po, edhe tani fillojnë studentët prej jugut shkojnë në veri. Pra, është një strategjit që në bënë një vend normal, tash
unë nuk po them që duhet me u krahasu, por mund të merret si një model, sepse është nuk mund të shkojë pranë një mjek, nuk ka vullnet, nuk ka as perspektivë për familjen e vet ndoshta, apo edhe udhëtimi është problem posaçërisht në periudhën e dimnit me gjitha borë këto marrë. Mirë, po shteti, Ministria e Shëndetësisë e ka obligim që t'i shikojë sepse Dragoș nuk është edhe komunë e vogël, edhe spaku për këto për aspektet elementare duhet pra që ose me ndonjë stimulim financiar ose me ndonjë mundësi tjetër që të ndikojë. Pra unë mendoj se në këtë rast është obligim i Ministrisë së Shëndetësisë që ta bëjë një plan jo vetëm për Dragoșën, por edhe në Podujev kishte probleme të mëdha, edhe në Kaçani. Kanë gjitha komunat pagash jashtë. Edhe në Shtim, edhe pra në gjitha komunat kanë problem sepse është e prishme që mjek të dëshirojnë të punojnë në QKUK apo në ndonjë qendër tjetër, por kjo është pra është një problem i madh, por këtu nuk mund ta fajsojmë e as të presim ndonjë mrekulli nga kandidatët e Dragoșit, por ky është një problem, mendoj që 100% i takon nivelit qendror, jo vetëm në shëndetësi, por edhe në arsim, edhe në fushat tjera, pra që të intervenoj, sepse për këtë pra një ministri i shëndetësisë nuk është vetëm që dalë në apo i arsimit apo i kulturës, nuk është vetëm që dalë në konferenca për shtyp që të miren me temat e mëdha, ndërsa këto që janë elementare, mirë po që nuk shihen, sepse ne po i shohim këto vetëm në këtë periudhë. Pra mund të ketë edhe raportet e gazetarëve ndonjë herë, por janë shumë të pakta, pra sepse fokusi natyrisht është në temat të mëdha, por për jetën e përditshme të atyre shqiptarëve është çështje e jetës edhe vdekjes. Këtu kisha dashur të ndërlidhe me Artanin, kur flitet domon për ginekologji dhe pediatri, dy specifika shumë të veçanta. Dragoș pra me një vend malor, sidomos Dimret, siç e tha edhe njëri nga kandidatët, sinon për para mendoj në momentin domethënë më kritik, domon të lindjes ti duhet ta planifikosh, të arrish të shkosh deri në Prizren 60 kilometra. 60 kilometra në kushte 60 kilometra të vështirë. Të vështira, këtë desha me cek. Nuk është rrugë lehtë. Nuk është rrugë lehtë, të mendohet do thotë të bëhet një lindje do thotë në Prizren, edhe gjitha komplikacionet e mundshme që mund të ndodhin. Kjo sepse ginekologu i di deri atë tanishëm që kishte qenë ka dhënë pension dhe nuk ka më ginekolog tjetër. Kryetari u arsyetu sepse ka bë kërkesë, ka bë edhe biseda me Ministrinë e Shëndetësisë që ketë shëndetësisë që të ketë do të diçka një zgjidhje. Jam me mendimet me Artanin këtë moment se çfarë do komune, qofshin edhe të banor me një komunë, çdo institucion e ka për obligim të siguroj drejtën më elementare të jetesës, ku fillon nga uji dhe gjërat më elementare e aq më pak shëndetësia. E njëjta gjë është edhe me pediatrin. Do të thotë që po tham dy departamentet më të rëndësishme të mjekësisë, të fushave të mjekësisë, domosdoshmë ginekologjia dhe pediatria mungojnë, do të thotë në Dragoș. Kjo duhet të jetë një nga prioritetet elementare që duhet zgjidhur ose nga kryetari, domethënë i tanëshëm, por edhe nga kundër kandidatët që mendonin që të kandidonin për Dragoșin. Por jam e bindur se akuzat pak ishin do të thotë edhe me vend. Qofse shef kandidatin e RDK-s ishte mjek, e nifte do të thotë ishte i fushës, edhe pat akuza që mu nuk më pëlqyen, nuk u hadhën poshtë. Edhe nga kryetari aktual tha po ju për gjithë jemi figura politike, se edhe mbi baza politike u akuzu që nuk janë pranuar mjekët për të kryer domethënë funksionet, ai ishte i gatshëm tip të dy emra, por për hir të korrisit, pse kishte marrë leje paraprake nga mjekët, të cilët kanë dashur, kanë konkuruar, por nuk janë pranuar për shkak të bindje politike. Kjo duhet hiqet kjo mendësi në qoftë se është e vërtetë. Ku pyet pacientin kë në nevojë për shembull si subjekt politik ose aq më pak drejtori i ÇKMF-s ishte akuz, nuk u hodh poshtë. Që i krynte 4 deri në 5 funksione njëkohësisht, i njëjti person ishte edhe drejtor, ishte edhe mjek aty edhe gjithë. Tani përmendet bursat dhe mua më në mend tash që unë kur hyra bëra pak një hulum tim të Dragoși, po ashtë ata kanë hapur një konkurs për bursat tash në 21 të datës 7 orë 2021. Ishte një bursa, bursa për studentet. Bursa për studentet, po atë. Kemi këtë lloj si të themi, tradite të kryetarëve në përgjithësi, për komuna që bëjnë politika,
kove të fundit sa mund duken këto, sa mund t'jen mira, në base e për njerëzit që i mund t'i gëzojnë ato. Ti kujt mund t'i bo mirë shumë. Pa ka mundër t'i ofrojnë shumë a herët, për shumë. Po, ka pasur, fakt dragoshi kishte pasur edhe në vitin 2020. Më rancisht me që ato të shpërndohme në njërë të drejtë, barabartë, të ata që e meritojnë. Komuna e Dragoshit ka qeveris me gjithsej 8 drejtori, pra, dhe asë një grua nuk e odheqë. Ka që një euro budget, që ka? Mlenë. Pritëshme. Pritëshme është. Jo, nuk gjëmë e të një pritëshme. Për fatë keqë, është duke... E pa tolerueshme. E pa tolerueshme, po... Këtë rast... Nuk gjëmë në Kosovën e Shekullë, disini me tonë është e pritëshme. Po, jo, jo. Dhe me tonë është e panushme dhe... Jo, jo, e panushme në diska tjetër, por... Po pajtome dhe frikshme. Êshtë e frikshme dhe prandaj jo më kote thash, nuk e kam ditur këtë zonë, po bojnë me sinqerë që janë zero. Sepse spoku në komuna Bireni ka qenë... 7-1, ka qenë 7-1, po ishte një spoku, kurse kjo zero është rarisht ekstremi ekstrem, do të të. Dhe zonja Kaltrina të kandidoj për kryetore. Një e pamë Kaltrinën që ka dhe plot vajza tjera, gra tjera që janë të... Ka të rgjion të zojat, jo, 8, po haj që 4 gjysa. Mërë të zoja ka për 8, unë pëtësiguroj. Po që, po të që, haj, po i pjë dhamë. Pjesa tjetër ambetet për të bërë një analizë të zxedjeve lokale 2017, sepse shabonin e kemi kryetore, dhe thotë edhe për... kandidatët dhe për këtë mandat. Shofim rezultatet e rundit parë në 2017-ën, ku Shaban Shabani ka dalur i dytin, në fakt, në rënditje, por që kanë shkuar në balotash me kandidatin e Lidhës Demokratike të Kosovës dhe e ka përbysur rezultatin. E zë pas kanë qenë ofër. Po, përgjithsi... Po, mirë po, vetëm edhe këto partit shqiptare janë pak, në të 3.5%, edhe jo, 10%, pas kanë qenë, sepse dy partit, partia 3 dhe 4, janë të boshjakve... Shofim rëndën e dytë, lutem? Atë që e tharë thani, që zakonisht partit më të vogla e ndihmojnë partin me... Ose në mëndodhe të ndryshme, kjo është pak... Marveshe për... I premton. Po ishte në koalicion, në fakt, zote Shaban Shabani, një akën në koalicion? Në përbalotash. Jo, jo. A, në qeverisit qëndrore, po. Sepse ka, me siguri edhe me nismën. Të ndikana, jo. Ka ndiku sigurisht, sepse është një përqindje 2-3%, edhe aqë përqindje i rëzorësat të tali parë. Një përqindje? Por, nëse nisim nga subjektet politike, nëse vlasim për subjektet politike, krejtësisht rezultate tjera, kemi me 4.000 të shkurt. Shkurim tabelen për të parë, se që parë ka qenë trendi, në 2021, fakt, me 4.000 shkurtor. Lëvizja vendosje 27%, Partia Demokratike 22-18%. Garë? Po, s'pas ka qenë 51%. Ja, asë 59%. Dje ishte 59%. Dje ishte 2-3, po. Po, dje ishte gati 60%. Këtu janë shumë afër. Në garë, shumë afër nëse bazohemi në këto rezultatet, paka shumë nëse njerëzit votojnë. Po, po, po. Këtu nuk dhjetë, këtu është do gjë e hapur, sepse dhe dalimi mes dytës dhe tretës shumë i vogël. Do të 22.4 me 18.9 është shumë i vogël. Këtu përshime që balotajë është i pashmangë shumë, që se mundarim të rëngjera, por prapë se prapë nuk mund të jetë komoda asin nga kandidatë. Nëse votojmë për logon, nëse votojmë për logon, për themi, gjithmonë. Po, të bazu në dënat e logës. Nuk e di. Të shofim se qëfar do të dali rezultati. Në përbesoj... 16-17... Atë tani është përmbysa jo vota tradicionale. Dhe nuk mund është me logarit. Për këtë dhe që meret... Atë tani është sociologë, unë e filozofë. A këtejme dhe një tabel, lutëm? Këtë dhe që meret me provu, me parashiku, që ako me ndodhë zedhje, oprish matematika, faqë shumë të panjora në ekuacion, në variabla në ekuacion, sëtë që është shumë ashtirë me parashiku. Që është ma mirë, e thamë, edhe ma heret këtu, është ma mirë për votusin, se është gara e hapën. Jo, edhe nuk janë... Dhe ma sfidus për kandidatës. Po, edhe nuk janë konform. Të nëzirin më të mire në mundshme që t'i bindin qytetarët, se të t'jen të parë. Edhe kompromiset... Edhe komunitetet jo që kam pak. Po, jo, si duke t'jere në kalu me komunitetet, kam vendosë. Vakat ka partia 8.76, koalicioni Vakat ka 8.26. Si duke t'jene 3-4%. Zerët e fundit lokali komunitetet e kanë vendosë. Ato që e fat ju, Rian.
Ju. Ju. Ju që tha. Na, ju, kështë orki pa. Ju që tha. Qështja tek investimet që duhet bëhen tek komunitetet, Po bra. Stimulimi tyre, për tjetuar aty, për pasur kushte shumë të mira, kultura, investimet në traditat. Në fakt, komunitetet... Jo që mund ndikoj, për shembull, nëse do të ketë balotash... Programet duhet inkorporohen tek edhe në drejtën tyre, pak a shumë. Nëse mblidhen këtë përqindjet e këtyre tri partive, këta dalin të dytë. Po, nëse nuk dalin dytë, s'paku e përcaktojnë fitusin në baletash. Një çështje tjetër që dua ta hap me ju, mbase për këtë emision që ka të bëjë përgjithsisht për kandidatët dhe përgjerjet lokale, është ajo që ne po e potencojmë nga kush mbështeten, përveç subjektit politik, që normalisht e mbështet kandidatën e vetë, a është e rëndësishme për votuesin dihet edhe nga kush mbështetet, nga cilat grupe të interesit, nga cilat biznese mbështetet financiarisht fushata e një... Dhe këtë nuk po e kemi. Me rregullat në Kosovë, zakonisht raportimi për mbështetje financiare në fushata ndodh pasi që të përfundojnë zgjedhjet. A mendoni se për votuesin do të ishte më interesant, mund të kishte ndikim për shembull një biznes të kandidati që e kështu me. Kjo ndodh në çdo vend demokratik. Këtë e dim, domethënë është një fakt. Në shifra të hapura edhe nuk ka asnjë të keqe sepse çdo subjekt politik duhet të mbështetet, çdo kandidat duhet të mbështetet, edhe kishim edhe kandidat pavarur, të cilët në fakt në këtë moment janë shumë në disfavor me subjektet politike pikërisht për mbështetjen financiare, pavarësisht performancës mirë që mund t'i japin ata. Edhe nuk do të thotë mbështetja bizneseve ose çdo aktivitet tjetër për fushat elektorale është i mirëpritur. Por kjo hezitohet, është një traditë që vazhdon dhe biles dhe mbas zgjedhjeve jam e bindur që shumica mbas nuk deklaron në mënyrë më të mirë të mundshme se kush nga çfarë është mbështetur. Nga partia fituese kjo mund të mos jetë shumë transparente sepse tradicionalisht është ndodhur që ato biznese të cilat mbështesin partinë e cila është në pushtet, pastaj edhe rrinte dera dhe nuk e di. Nice, po. Po, mos të hymë tash në spekulime. Jo. Ne po themi në kuptimin që është një përshtypje kështu e diskutime në pa hi pra spekulime, një biznes është shumë legjitim. Mundohet me mbajt lidhet mirë me çdo parti politike. Absolutisht. Po jo me kemi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në shumë në fushata presidenciale, që një subjekt, një biznes i madhe në shtetë. Marrëdhatie kanë rregullu me le quhet lobime dhe Në vrima atje edhe, ki rrasë kur edhe këto photo opportunities, da më thonë, me ndalë me një foto, është $5,000, shemull me Obama, nëse me një kandidat. Por, është e vërtet që transparenca e partive politike e gorës në zgjedhjen përgjithësi, dhe të ishte shumë e vlefshme për qytetarin, për me e gjyku seriositetin, sinceritetin, e se cilit kandidat. Pro transparenca është diçka që vazhdimisht po e synojmë. Edhe një element tjetër që e pashtë tek disa faqe që merren pra me ekspertiza për zgjedhjet lokale, edhe për liderët, do thotë që mund të jenë drejtues të komunave, është mbështetja nga familja. Më duk interesant sepse nuk shihet si element i rëndësishëm, por madje thirrët çelës sa familja e mbështet, do thotë kandidatin. Të ne nuk shihet shumë kjo, një farë formë, jo që nuk e mbështet, po nuk bën shumë publike. Jo, shumë pak. Edhe kjo... Një element interesant më duke. Jo, ne mendojmë sikur është diçka e vetë kuptushme. Ne nuk e... Jo, ama ne... Ne nuk i njojmë as... Të mirët në fërfushata, të mirët në... Varë që është e madhe familja, ama ndej. Ne nuk i njojmë as familjarët, po mënoj e shumicës se politikanëve qenë të njohur apo edhe ministrave e kështu më ratë. Deri sa në vendet, pazom në fushat zgjedhore në Amerikë, ajo në kuptohet, do thot, afër që ndronë buri ose gruaja, edhe fëmijet,
Mirë, po kjo tregon edhe jetën familjarë, sepse jeta familjarë gjithku konsiderohet si një vlerë e shtuar, e shenjë. Edhe tema merët si e dhënë, si e qënë. Një përgjithësi. Po, mirë, po, edhe këtu është mirë që dikush ta bëjë një precedent. Pra, edhe dikush është mirë që në fushat vazhdimisht tjetë. E kam bërë, në fakt. Kush? Jo pasive. Qendrat e mëdhaja, do më kujtar komunës. Bile nëse se shkjo edhe lokali. Bile nëse të akuzojnë për që nuk je familjar, është i njëllë shumë e madhe në për kandidatin. Po, sepse edhe gratë shemull, gratë shpesh miren me projekte bamirësie, për shembull gratë e presidentëve amerikanë apo kandidatëve. Ashtu me pasur rol në me projekte e kanë edhe një prezencë publike të pavarur nga burri, jo të mvarur, edhe jo sikur hije edhe pasive në raport me burrin, por edhe proaktive me një fushë në cilën ajo ka edhe profesionalizëm, por edhe mund kontribuojë shumë kur drejta. Ka bën ato burra që gruaja është ose tjetra ku kur ai prezantojnë kandidatë të rrëtimi për background-et, në fund e përfundojnë është i martuar, s'është i martuar, është e martuar, s'është e martuar. Ose hulumtimet për backgroundet e kandidatëve, përvojat e tyre, hulumtimet, sa leadershipi i tyre, kanë qenë menaxher, s'kanë qenë menaxher, janë menaxher të mirë, apo atë që e thash më herët. Është një praktikë që në çdo fillim sa herë shoh CV-n, domethënë e bëjnë një analizë. Është puna e parë e tij, fakt. Është element sepse ka pas kandidatë që na është përvojën e parë veten kanë qenë kandidat për kryetar, do të thotë që nuk kanë pas një eksperiencë. Padasht ta gjykoj, por kjo tregon se sa mund të jetë i gatshëm ai pastaj të bëjë edhe menaxhimin e një komune nëse nuk ka një bagazh të tij profesional, menaxherial, po dhe punës në ekipor ose të projekteve të cilat ai e ka një vizion më të qartë. Nuk mund të marrësh një njerëz që ka një prapavim më të madhe. Ja, mos i dekurajoj më rinin. E ki kryeministrin e Kanadës që vitet zgjedhet për herë tretë këtë javë. E ki këtë ministrin e Austrijis, që është majri unë. Po, vetëm, prej moshës 14-15 qarë, po, pra, është përgatit, edhe kur ka dalë, ju vishë për mu pajtu me kjo arë, kur ka ndalë, kur i ka kalu kretë nivellit e partisë. Po, pra, ka qeni përgatit, unë ka ditë që, e për dhushë dhe tjartë, pra, ka ditë që ka me ofru, nuk ka dalë, ti është pa një program, pa një vizion, bindës, për votuësim, për me votu, ma ndë i votuësim. E se ajë Trudoja i kanalës edhe babën e ka pasë. Ata falemderit, falemderit, shikëvëndëruar, falem për Komunë e Dragashit bashkë me analistët për disa probleme me tekst veçantë për këtë komunë. Ju falemderit për vëmendje, natën e mirë.